shqiptarët kthehen në vendet e tyre të punës. Rast kilometrike në Kakavi, Britania kërcënon se do të rrisë masat për të ulur numrin e emigrantëve. Pasojat e shpopullimit, bie dhe lindshmëria në Kukës, vetëm një foshnjë vjen në jetë që nga nata ndërrimit të viteve. Deputetët ngopen nga dietat, nga buxheti i shtetit u paguajnë 400.000 lek karburant dhe 200.000 lek oferta telefonika. Nisën sot nderimet ndaj ish Papa Benediktit në Vatikan, vjetra mira njerëz i japin lam të mirën me shtyre edhe në stinat. Të nderuar shikues, ju përshëndes, do t'jemi së bashku në këtë hapësirë informative të lajmeve të orës 16 me mua Katerina Hysenllari. Do t'vijojmë me lajmet më të rëndësishme nga vendi. Emigrantët kanë nisur duke u kthyer në vendet e tyre ku jetojnë dhe punojnë. Mijëra prej tyre janë larguar të hënën përmes pikave kufitare të Kapshticës, Qafthanës, Kakavijës, por edhe përmes porteve e aeroportit. Emigrantët të cilët kanë ardhur për të kaluar festat në Adve, kanë nisur duke u rikthyer në vendet ku jetojnë e punojnë. Në Kapshticë, të hënën u krijuan rradh kilometrike. Sipas të dhënave nga pika kufitare në Kapshticë, autoritetet shqiptare punojnë me kapacitete të plota, me 4 sportele në dalje dhe 3 të tilla në hyrje. Në datën 1 janar, në Kapshticë kanë hyrë 1.323 shtetas dhe kanë dalë 2.617 qytetarë, ndërsa në Qafthanë kanë hyrë 1.492 qytetarë dhe kanë dalë 1.904 të tjerë. Në pikën tjetër kufitare me Greqinë në Kakavi, të martën e 2 janarit, kanë dalë nga Shqipëria 1.201 qytetarë. Ndërkohë, në portin e Durrësit janë nisur drejt Italisë 1.301 pasagjerë. Shpopullimi në Kukës evidentohet edhe nga numri i ulët i lindjeve, që nga ndërrimi i viteve në maternitetin e Kukësit ka lindur vetëm një fëmijë, e ajo që e bën më të dukshëm shpopullimin është se prindrit e foshnjës nuk janë nga Kukësi, por nga bashkia e Hasit. Në 28 orët e para të vitit 2023, në maternitetin e Kukësit ka lindur vetëm një fëmijë, vajzë dhe fatmirësisht gëzojnë shëndet të plotë si foshnja dhe nëna. Por fëmija i parë për këtë vit i lindur në maternitetin e Kukësit është nga bashkia Has. Në vitit 2023 ka nisur me një lindje, am këton seksi femër, pesha 4,50 gram. Fëmija gëzojnë shëndet të plotë, është nga rrethi i Hasit, qaftobël. Shefja e maternitetit, Venezie Doçi, thot se në orët e para të çdo viti ka pasur deri në 3 lindje, ndërsa këtë vit jo. Gjithsesi, gjatë këtyre ditëve pritën disa lindje. Për sa i përket numrit të lindjeve, në lindjet kanë ardhur në uljen, në rrethin tonë, në rrethin e Kukësit. Vjet numri i lindjeve ka shkuar deri në 650, si vjet varion deri në 580. Lindje e parë është kjo. Se çdo vit kemi pas mos 1-2 kanë qenë në në orët e para të vitit 2023 si vjet, edhe vitet të tjera me fjalë që kena pas lindje. Rënja e numrit të lindjeve vit pas viti është ndjeshme. Mjekja pediatre Venezie Doçi referon disa arsye. Kjo dihet se për arsye që kanë shquar në uljen e numrit të lindjeve është emigrimi i popullatës, emigrimi i të rinjve dhe planifikimi familjar. Si pas të dhënave në Kukës, lindshmërit vit pas viti janë rënje me të paktën 10%. Qeveria ka nisur sigurimin e nënave të papuna, të cilat kanë mbi 3 fëmijë 9-18 vjeç. Për 5 vite nënat do të paguhen për 5 vite sigurime shoqërore edhe të cilat do të njihen si vite pune. Që prej 1 janari, qeveria ka filluar procesin për sigurimin shëndetësor të nënave që kanë 3 ose më shumë fëmijë dhe janë papunë. Nënave do t'u paguen sigurime shëndetësore dhe shoqërore nga shteti për 5 vitet e para të fëmijës. Lajmin e bëri të ditur kryeministri Rama përmes një postimi në rrjetin social Facebook dhe shkruan se të gjitha nënat që përfitojnë nga kjo skem duhet të aplikojnë në Albania. Kujtojmë se ky ishte një vendim i Këshillit të Ministrave i miratuar në 26 tetor të 2022-shit, zbatimi të cilit u përkatësua të niste që për fillimit të këtij viti.
Vendimi parashikon se nënat e papuna që kanë të ardhura 900.000 lek në familje dhe rrisin më shumë se 3 fëmijë deri në 5 vjeç, do t'ju paguen sigurime shoqërore. Vendimi në tetor u bëj ditur nga Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, e cila u shpreh se të gjitha shpenzimet për sigurimin e nënave të papuna do të mbulohen nga shteti, dhe ky 5 vjeçar do të njihet si vit e pune. Deputetët e Parlamentit Shqiptar kanë harxhuar rreth 20.000 lekë të reja në muaj vetëm për shpenzime telefonike, kur oferta më e shtrenjtë që kompanitë ofrojnë për qytetarët e thjeshtë nuk kushton më shumë se 2.200 lekë. Përveç kësaj, deputetët kanë përfituar çdo muaj shuma që variojnë deri në 20.000 lekë të reja në muaj për karburant, sa janë të ardhurat e punës mujore të qytetarëve të thjeshtë bazuar në pagën minimale në Shqipëri. Oferta më e shtrenjtë mujore që ofrojnë kompani telefonike në Shqipëri kushton jo më shumë se 2.200 lekë të reja, ndërkohë që deputetët e kuvendit të Shqipërisë harxojnë afro 10 fishin vetëm në një muaj. Vetëm rimbursimet për oferta telefonike të deputetëve të parlamentit fillojnë nga 17.000 lekë të reja deri në 20.000 lekë të reja. Kreu i grupit të Parti Socialiste të Aulan Bala, deputeti Arben Përlumbi, kryetarja e Komisionit të Ligjeve Klotilda Bushka, si dhe deputetet opozitar Jorita Tabaku, Flutura Açka dhe ish deputetja Grida Duma, janë rimbursuar me 20.000 lekë të reja për pagesa telefonike gjatë muajit tetor të vitit 2022. Ndërkaq edhe rimbursimet për karburant fillojnë nga 33.000 lekë të reja deri në 40.000 lekë të reja në muaj, sa rroga minimale në vend me të cilën paguhen për punën e një muaj një qytetar i thjeshtë. Pjesa më e madhe e parlamentarëve shqiptar gjatë muajit tetor janë rimbursuar me shumën më të lartë, pra atë të 40.000 lekë të reja. Rimbursimi nga buxheti i shtetit duke se i ka lënë deputetët të paprekur dhe nga rritja e çmimit të karburanteve. Është arrestuar në Berat një 43 vjeçar i cili po kërkohej nga autoritetet në Shqipëri dhe Mal të Zi. Pajtim Shtyti ishte dënuar me 7 vjet burg nga 3 gjykata në vendin tonë në akuzën e trafikimit të lëndëve narkotike. Policia e Beratit ka dhënë pranga një 43 vjeçar të identifikuar si Pajtim Shyti. Ai ishte shpallur në kërkim dhe i dënuar nga disa gjykata në Shqipëri dhe Malin e Zi për veprën penale të trafikimit të lëndëve narkotike. Sipas policisë, ndaj Shyti gjykata e Apelit Gjirokastër ka dënuar me 4 vjet e 8 muaj burgim, pasi në vitin 2016 ky shtetas u kap nëpërmet duke shpërndar lëndë narkotike. Gjithashtu, gjykata e Apelit Vlorë ka dënuar me 2 vjet e 7 muaj burgim, pasi në vitin 2016 në banesën e tij në Berat i u gjetën sasi lëndësh narkotike, heroinë, kokainë si dhe fara kanabisi. Ndërsa gjykata e rrethit gjyqësor Berat në 2021 i ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg pasi ishte i kërkuar nga autoritetet malazeze për prodhim dhe shitje narkotikësh. Shyti pritet të vuajë dënimin prej 7 muajsh burg dhënë nga gjykata shqiptare, ndërsa ende nuk dihet nëse autoritetet në Mal të Zi do të bëjnë kërkesë për ekstradimin e 43 vjeçarit. Qendra shëndetësore në Maliq punon deri në orën 15:00. Kjo situatë ka krijuar shqetësim tek banorët, të cilët thonë se në rast emergjence pas dite ose në darkë detyrohen që t'i drejtohen Korçës. Atje dikur punonin 4 mjek në 24 orë, por me uljen e numrit të popullsisë, u pa arsyeshme që të reduktoheshin në 2 vetëm për para dita. Banorët e bashkisë së Maliqit nuk po marrin shërbimin shëndetësor 24 orë. Në qendrën shëndetësore atje janë vetëm 2 mjek, të cilët punojnë deri në orën 15. Pas kësaj ore, qendra shëndetësore kyçet. Në rast të emergjencave pas dite, ata detyrohen të udhëtojnë 10 kilometra drejt Korçës. Banorët e Maliqit shprehen të shqetësuar për këtë situatë. Pas dite nuk ka. Tash i para dite. Në rast të emergjencës si bëni? Korçë. Shumë keq, po si ishte më mire, si do mos për ne pensioniste që kemi ndetur vetëm pleq. Si a bëni në këto raste? Si a bëjmë rrim të smurë. Doktor të vjetër këtu nuk kame. Po si a bëni për raste të tjera? Më shumë në privati vëmë. Mos kemi privatin këtu qelpet Maliqi.
Në pensionin nga zemën, unë do të bëjë spesh. Mirë, por në gjenë orën 2:12, që ametë gjenë orën 2 kjo. Pasaj nuk gjenë vizit në orgjenta. Si o bëni pasaj? Shtë t'ja bëjmë korqë direkt, me makinë private. Dikur kjo bashki ka pasur 4 mjek të cilët punonin 24 orë në ditë, dërsa për shkak të uljes së numrit të banorve, u pa e arsyeshme që dy prej mjekve të mos shërbenin më aty. Në Saran, peshkatarët thonë se janë duke hasur në vështirësi të mëdha për shkak se peshku nuk po shitet. Ata thonë se kryesisht gjatë muajve të dimrit, restorantet janë të mbyllura, ndërsa qytetarët nuk kanë mundësi ekonomike që të blejnë produktet e detit. Peshkatarët në Saran kanë ankuruar anijet. As fund viti nuk shtoi kërkesën për peshk dhe produkte të tjera të detit. Pas verës, kërkesa për produktet e detit bie ndjeshëm. Recep Isai, peshkatar, pohon se ky ka qenë viti më i vështirë sa ju përket shitjeve. Edhe për prodhimin që ka sjellë detit gjithmonë ka qenë vështirë. Nuk ka qenë gjithmonë në thjeshtje të shitet. Për post rënjes së kërkesës nga restorantet, për shkak të mbylljes së tyre në mas në dimër, ajo që të kur kërkesën është mungesa e blerësve të thjeshtë. Nuk shkon se s'ka njerëz. S'ka njerëz, nuk ka konsumator. Se peshkimi nuk është i varur vetëm nga restorantet, është i varur nga konsumatorin, nga njerëzit. Se restorantet nuk shetë sardele, nuk shetë vopën. Restorantet shetë oktapodin, kalamarin, barbunin, peshkun e mirë. Faktori emigrimit përveç fuqisë blerëse ka zvogëluar edhe fuqinë punëtore. Isai thotë se peshkatarët si ai hasin vështërsi në gjetjen e punëtorve e zgjidhje kanë gjetur vetëm përmes të huajve. Në portin e anijeve të peshkimit, syt janë nga muajt e verës për të çuar të ardhurat në familjet e tyre. Zonat periferike vijojnë të vuajnë mungesën e investimeve nga institucionet lokale, por edhe ato qëndrore. Në fshatrat Prozhen dhe Shullas të Kurbinit, rruga është bërë pakalueshme. Gropat e mëdha që janë krijuar dhe mungesa e ndërhyrjes kanë krijuar një situatë kaotike atje. Banorët bëjnë thirrje për ndërhyrje urgjente. Kjo është gjendja e rrugës që lidh fshatra Shullas dhe Prozhen në Kurbin me autostradën Milot Mamuras. Ky segment rrugor me gjatësi 800 metra, i cili ju shërben 400 banorve të kësaj zone, ka degraduar plotësisht. Në kohë shi, gropat mbushen me ujë dhe kalimi i automjeteve e këmbësorëve është mjaft i vështirë, ndërsa shqetësim është dhe hedhja e inerteve në anë të rrugës. Dhe si që shikoni vetë, mbetja e inerteve, është një masakër që po bëhet tu. Sepse këto kanë mendu që Shqiprin të akten në kosh me turinash. Banorët thonë se kjo situatë ju ka vështirësuar jetesën, ndërsa premtimet për ndëhyrje në çdo fushat elektorale ka rezultuar gënjeshtra. Unë dhe dole nga autostrada për me shku në qytet Laçit, por një rrugë t'il as me forestrat nuk kalohet. Nuk e di nga ikin ato taksat tona që i paguajmë, ose për serviset, për gjithë gjithë, nuk e di unë, po me këtë kusht e rrugë, këtu vetëm edhe zitori, besë se do të hasë e vështërsi. I ka lënë ato së të kartët, ashtu o thonë, disa herë që do të marrën, po së do marrë kusht mosa, ka darë shumë herë, shka darë në qërë, që shtu, e kanë po. Në situatë të ngjashme janë shumë segmente rrugore në fshatrat e bashkisë së Kurbinit, duke ndikuar në jetën e qindra banorve në këto zona.